Një pavioni është kushtuar xhupave tipik të veshjes së grave mirditore brenda infokullës në Rubik të Bashkisë Mirdit. Mbi 30 objekte të tilla janë koleksionuar në këtë pavion dhe kjo edhe falëmbështetjes së presidentes së Partneritetit Shqipëria-Austri, zonja Marian Graf, që operon prej shumë vitesh në këtë zonë. Drejtori i turizmit dhe trashëgimis kulturore në bashkinë e Mirditës, Julian Vlashi, thot se për këtë pasuri do të aplikohet në UNESCO, në mënyrë që ato të klasifikohen si pjesë e trashëgimis kulturore botërore. Veshja tradicionale e gruas mirditore ruan një sër elementësh mitike dhe kultike, që sipas studiozëve një pjesë e tyre i kanë fillesa që në periudhën ilire. E dallojnë nga gjupi dhe për shkak të asaj që ka kanë interpretuar artizanët e Mirditës. Pavarësisht të periudhës punimit të gjupëve të veshjes tradicionale, është rritur tipologjia e hershme. Kreu i Bashkisë Mirdit, Albert Mëlyshi, e tha në inaugurimin e këtij pavioni të ri se ky është një monument që i shton më shumë vlera zonës dhe promovimit të saj. Pas shumë dhuratash që ka bërë Mirditës, një shtesë tjetër e shtëpisë, po e quajun infokullës ose kullës Mirditës, që i shton edhe një ambient special, kushtu rrobës mirditore ose veshjes mirditore, që tashmë është edhe kryevlerë e trashëgimisë tonë. Kjo veshje e Mirditës duhet të shpallet vlerë kombëtare, pasi ka simbole mitike dhe çdo gjup është i ndryshëm në vetveten e tij dhe përbën një pasuri për kulturën tonë që duhet mbrojtur, tha Marian Graf në fjalën e saj për të pranishmit. Per pjekjet, per qupën, per UNESCO-n, i kam ndjekur me interes. Sa e mrekullueshme që çupo është pjesë e identitetit mirditor dhe shpalet vlerë kombëtare e trashëgimisë kulturore jo materiale. Një moment historik i madh. Ky pavion do të qëndrojë vazhdimisht i hapur për të gjithë vizitorët dhe turistët që frekuentojnë këtë zonë.